Ana e erët e aloe verës nuk është aq magjike sa të shkujtonim. Bima e aloe verës njihet për vetitë saj mrekulli bërëse, por ajo që ndoshta nuk na është thënë, është ana e erët e saj. Kjo bim, pavarësisht aftësisë së saj kuruese, mund të ketë dhe efekte anësore nëse përdoret në mënyrën e gabuar. Në forum gjeli ose lëngu për tupir, aloe vera është një bim me cila përdoret si për qëllime mjekësore, ashtu dhe kozmetike, por kur përdoret me doza të mëdha, mund të shkaktojë dhimbje barku ose diare. Kjo mund të ndodhë në qoftë se ju nuk u përmbaheni dozave të rekomanduara në paketim, të tilla si vaj esencial apo aloe vera në form lëngu. Aloe vera në trajtën e gjelit nuk paraqit ndikime të veçanta, por është gjithmonë mirë të përdoret në mënyrë të moderuar.